Pse nëra pishat, kur jena ndarsma, neja, si të ne vrojnë kamerën, mobilin me në fotografu, aparatin, si t'jena të keshe, të asim më njërë, jam ishtë, të bom më rëllë të sere. Në shumë vende pitoreske nuk shkoj për ato pamje, për herë të parë kam fjalën, por më provokon ndonjë objekt qoftë i trashëgimisë kulturore, arkitektonike apo historike. Rrugës për në theth mundohesha që ta kam një perceptim në bazë të tregimeve, leximeve dhe rrëfimeve të njerëzve, siç bie fjala e Edi Durhamit e në veçanti albanologut tani të ndjer kanadez Robert Elsi, që derisa po e lexoj këtë narracion ai veç është varrosur në theth, sepse kjo ishte dëshira e tij. Ajo që ka më binte ndërmend, përveç qëllimit që kisha për rrugtimin, ishte edhe fakti se thethi ishte vendbanimi më i dashur i shqiponjave. Edhe ne e kishim një shqipon me veti, por jo shqipon reale a biologjike, por shqipon elektronike. Është mirë që je, edhe kur nuk të ka. As një pik lot, as një pik shi, kur ti shkon, shkret të tirë, kur ti shkon, është ditë e mbram, as kush nuk mbetet, as unë. Po më kujtohet një rrëfim për një shqipon që kish disa ditë që nuk ishte ushqyer me kurgja. Një ditë fshatari i thethit ja kishte qit një kurth apo lak me një kokër të melit. Fshatari ishte kurreshtar me nxan një shqipon dhe me pa për safërmi, pasi shqiponja edhe është simboli i yni. Shqiponja nga një lartësi prej 300 metrave e pa kokrën e melit dhe u vërsul me e përbi. Pasi e përbiu kokrën e melit, ra në kurth. Shqiponja, si edhe krejt raptishat, nuk e pa tonat kurth, por kokrën e melit po. Ndoshta edhe ne, për shumë pak përfitim, nuk e shohim as kurthën tonë historike. Thethi, me 750 metra lartësi mbidetare, me 2630 hektar, një pikë takim i shumë diversiteteve endemike e subendemike, me specie të rralla fito e zoologjike. Destinimi im është një objekt me plot histori, rrëfime, ankth, ofshama, gjak e lë. Kulla e ngujimit. O, binak burri! Ku e vreskele a Durësit? A e mirë? A e mirë. Qa ki fund? Që sheni? Qa ka të rengit vilajet juvin? Nuk besoj se jemi vënu shumë, a? A mujna me pa kullën? Po, pa tjetër. Edhe pse sot na, si ekip, edhe unë si Gjinovci, në këtë emision nuk u martu me unguju, po veç ku martu me prezentu këtë kull, që e identifikon thertin edhe është nështa një prej monumenteve fatkeqësisht në kontekstin kohort, atëhershëm ka qenë diçka shumë e dhimbshme, me siguri kamera na plot vujtje, plot lët. Nuk më do këtë shumë i madh, domethënë baza kësaj shtëpie, nuk e di sa metra katrori ka. Edhe është ngoju, ajo është ndërtuar apo stafat maja një shkamit. Me dhanë, me kuptue, edhe pamjen, edhe vlerat, edhe natyrën e saj, kësaj kullet. Edhe shihen vetë këto dritarit e vogla ose frëngjit, kanë vetë kuptimin, sepse janë në ban kaq vogla. Janë ban me kuptimin që njerëzit nga jashtë mos munin të qëllonin. E njëjtën kohë, njerëzit nga mran të mëronin. Ato të ngujumin. Ka pas roje këtu, diri sa ka nejtë në atë fazën 15 ditore kështu. Pa tjetër ka kanë rujtun edhe për jashta,
edhe për mrena nga kati I dytë. Unë e ku menu që kjo është shtru me në parket. Kjo ka krit nguri. Po, është ndërtuar jo vetëm për jashta, që duket guri, por edhe për mrena. Është ndërtuar si për një gurit. Gjatë rrugtimit tim, çdo herë kam qenë I fascinuar. Besoj që edhe ju, me pamjet e ndryshme, me bukuritë natyrore. Mirë po, në këtë pelegrinazh timin, e kom zbulu një send e vetvetja, apo e kom zonë vetveten. Pse shkojmë? Për shkak disa objekteve që janë atraktive, që janë turistike, që e kanë ndrru destinimin, e që sot e kanë afinitetin turistik ma shumë, edhe në ushin kurreshtin tonë. Sigur që është fjala me kullën e ngujimit. Kjo kull është ndërtuar para 400 vjetëve, dhe është ndërtuar në një gurit të madh. Për arsye që familjarët, ose familje që kanë rënë gjak, sidomos dorasi, me familjen vetë, me moshkujt vetë, duke I përjashtuar gratë dhe fëmijët, kanë ardhur këtu për 15 ditë edhe I ka pasur 2 arsye. Një arsyeja e pendimit tina, edhe arsyeja e dytë të hasmit të tij derisa t'i ftofet gjaku për mrena 15 ditë. Bina ka shkojmë nalt? Po, vazhdoj. Binak, që kjo është ai vend I famshëm, a? Po, po. Ku kanë ngujue? Që të kanë nejt njerëzit, zat. Ku me di çfarë llafe kanë vo. A çka ju ka rënë men atku? Lula Shdashi është prej thethit, e kena jo aty Avdikola, ky tjetri është gjyshi jem, Zef Koçeku. Po vjen mirë. Me bashkëshordin, e Alina Meral, me Zef Koçeku, Gjin Marashi, Lula Shtokoli, ky ka vdek kur ka bën 103 vjet. 103 vjet. Bina, këtu ka nejt pra njerëzit që kanë qenë ngujum, gjinis mashkullore, ku hasmi ka pretendu njënin për I tyne me marë hak. Ata ka nejt pra këtu. Mirë po, a mëni me ne spjegu edhe atë simbolikën e djepit, kër e kanë prit mrena atyne 15 ditëve lajmin për mares, për katsisht pajtim, ose ju. A I nërojnë venat edhe na... Po, hajde nërojnë venat. Tash kuptimi I djepit, simboli I djepit ka kanë, kur plest e kanë kuptue se personi që ka kërku, si ka kanë ngujum këtu, ka pas përball personi që ka vra, që ka kanë në gjak me ta. Edhe e kanë dasht me dhon një kuptim, edhe një vlerë, për me prek ma tepër në zemër, kanë pas përdor djepin me një foshnjën ta, me një fëmijë. Kur kanë vu djepin këtu me fëmijë, kanë marrë djepin edhe e kanë kthye me kryeposhtë. Njështu. Edhe I kanë kërkuar gjaksit. E I kanë thonë, a donë me lanë I këtë fëmijë me dekë, apo donë me lanë me jetue. Kuptimi ka kanë, që me prek atë që ka kanë në gjak, me prek ma tepër në zemër, për me falë, për mu pajtue. Në qofë se personi që ja kanë vra, ka këthyet djepin marë. Njështu. Në atë moment, dorasi, në atë moment e kanë falë gjakun. Në qofë se nuk e ka këthyet djepin, nuk është se fëmijë si ka nëllë në I gjanë. Asi gjanë, se kanë nërhy pleqët, edhe I kanë këthyet djepin marë, se fëmija ka kanë I pa fajshem, s'ka pas ashu. Në qofë se aje ka këthyet djepin, në atë moment është falë, edhe janë pajtue. Edhe mas, nëse nuk e ka falë gjakun, nuk e ka këthyet djepin. Nuk e ka këthyet djepin, edhe ai është duft dorasi me u shpërngull prej Po, ka pas 3 ditë bes. Personi që ka kanë gujum këtu, mu largue. Me kanunin e lek dukaxhenit, në atë kohë, kur të ka dhënë besën, nuk të ka prek kush. A largue në përfshatën e tjera, a është ngujue në shtëpitë vet, a ka hik jashtë shtetit, kanë shumë raste që kanë ndodhur. Veç prej kullës pajtimit ai u dal.
Kur ka dalë prej kullës... 3 ditë, mas i kanë kalu 15 ditë. Mas i kanë kalu 15 ditë në qovë se nuk janë pajtuar, se kanë pasë raste që janë pajtuar dhe mrena para 15 ditësh. Po, natyrisht. Po, afati ka kanë 15 ditë këtu. Jo më tepër. Kur kanë marrë 15 ditë, që ka pas 3 ditë besë për të largue. Do rasi këtu, a u hy me armë apo armë? Pa armë. Pa armë. Do rasi... E përmenu ma herët, kanë rujt djemë ka mirë të normal, për rrët. kanë trujtun, edhe nga mren, po edhe për jashta kanë trujtun. Normalisht që kur ka nejnë 15 ditë këtu ka pas nevoj me hangër edhe me pi. Me hangër e me pi i kanë sjell vetë fshati. Edhe i kanë shpërbly me të njëjtën monellë. Me breqet, me buk, me mish. Familja, janë kompensu me të njëjtën monellë, me ashu. Nga familja këtina. Kanë nëllë rrëth 180 raste që janë pajtue. Po, normal, kanë nëllë shumë raste që nuk janë pajtue. Ka kanë rasti kur një familje kanë vra një moshkull vetëm. Edhe nuk ka pas moshkull tjerë. Se baba nështë ka kanë plake, s'ka mujtë me morë gjak, kanë motrat. Motre male, që është vesh, si burë. është burnu. është burnu. Edhe për njëta i thonë burnesh. Edhe, është vesh si burë dhe ka pas drejt me morë gjak. Nuk është martua kur, ma. Ka pas drejt mullë në sofer me burra. Edhe në qofë se kanë vra, e kanë morë gjakun si me kanë ka vrasin një burë, ose një mashkull. Se po prej ke grafmi ke ra 2 herë në gjak. Deri sa jam brenda kësaj kulle, po më kujtohet një legjend lidhur me 2 familje që këshin rënë në gjak. Minak, më kujtu deri sa të ndëgjova për një legjend i cila ka një fund të mirë, sigur edhe ato 180 tjera, kur 2 familje bin gjak njëna me tjetrën. Një familje madhe e fort bjen gjak me javret një mashkull mulës. Ai mula trimi madhe dhe i fort që nuk din çka del apo që qëtë gryka e pushkës. Edhe ai zotohet se ka me e marë hakun veç në krye familjarin, zotin e shtëpisë. Edhe një ditë për i ditësh, mula një mazdite, natë shumë të ftofdimit, për mes kulmit, futet në tavanin e kullës. Kalon koha, derisa kryhet darka, atëra i lutet kush ku të mundet shtrijuni edhe flani këtu se sante mula në arun bashkë që është natë e ftoftë. Një familjari thëtë nuk është e mundën. Mirë po mula i kanë dëgju në tavanin e kullës, përmes disa të qambeve që kanë qenë. Atëherë ata insistojnë edhe shkojnë në përdhomat e tyne. Plaku jetë vetë, e mush një kacime prësh për e o gjakut edhe e qetë në tangar, edhe luga në tangar, edhe për mos me u helmu, edhe a i ka pi dohen po në lullë, edhe rinë të natën, nuk flenë. Mula e përcjell krejt bisedën edhe ka pak sheh përmes atyne të qamve të tavanit. Herët mëngjes, pak pa u zdrit. Atëre ai e pastron lullën mirë, e mush me dohan, edhe me lugë e merr prej tangarit një gazë të vogël. Në atë moment po këndon Knusi sa bojt, këndezi apo. A dhe thot Knus e i biri pulës, tja kështë e pas gjakun mulës, s'kishë guzu mi avnu as gacën lullës. A i mula e ndëgjën. Edhe sikur që është a i veni të kapaku për me hypë në tavan, a i më shonë me shkelëm, e prish atë sopën e drasës që i thujnë ushujk, edhe këcen edhe bjen poshtë. Plaku nuk lëvizi thët, hajde mullë thët se ke prit shumë gjatë po mduket, hajde në zeju pak të o gjaku, ma ndaj bisedojmë. Ai nuk ullet, veç i thot, a është e vërtet që ti mund bën Kabul për Hasëm? Ai thot, po. Edhe në atë moment ja fal gjakun, edhe nuk e pëshnon me i thonë, a është e vërtet që ti mu pëm frigorë qatë shumë, ti mu pëm tutës qatë shumë, mirë po ta qef me ta rëfy ty, edhe njerëzve që na shikojnë tash, nashta këtë legjende kanë dëgju shumë herë, mirë po veç pata nevoj me qitë pe i vetit, se menoj që ambienti është adekuat, është autentik. Nuk jam i sigurt se mula po më ndëgjon nga tavani i kësaj kulle.
por legjenda thot, nga kjo kull janë pajtuar e falur rreth 180 gjaqe. Benak faleminderit shumë për këto rrëfime, për këto sqarimet mrekullueshme. Unë besoj që njerëzit që janë të na shiku kam ju pëlqy kjo. Këto pamje që përmena edhe ma herët, janë të mrekullueshme, po prap se prap neve na bojnë me ardhë me i pa për shkak të objekteve që e identifikojnë këtë vend, sikurse edhe kulla ngujimit. Kulla ngujimit. Edhe pse kulla ngujimit mu dorën zemër nuk më tha kur gjë, nuk dhe kemë më tregu kur gjë, mirë po ju ma rrëfyt edhe ma tregut historinë 400 vjeçare. Jam shumë i lumtur që kjo kullë ngujimit nuk e ka ma destinim me ardhë. Më nguju dikush edhe dhash zoti që mos me pasën vllavrasje. Faleminderit shumë. Faleminderit. Fillimi i janarit 1968, dimër i madh e unë i vogël. Nuk e kam shtëpinë larg nga teatri kombëtar, atëherë teatri populluar krajinuar. Mbi kulmin e rrafshit të teatrit e pash një pano të madhe. Në atë pano ishte një skic e portretit të Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Në të shkruante, për kujtimi i 500 vjetorit të vdekjes së kryetërimit legjendar Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Nuk ishin as 2 vjet nga rënja e Rankovicit, raptishat ende i kishin dhe i përjetonin dhimbjet fizike dhe shpirtërore nga ajo periudhë 10 vjeçare. Atë mbrëmje të ftoft janari isha dalë për pak për ta pa shëtinë e heshtur të njerëzve në korzën e Prishtinës. E takova një paksit të njohshëm i cili i kishte mbushur dynën qetullat me revistën javore atëherë Zani i Rinis. Ato revista ishin pambështjellës, pasi ishte ditë e ejte, dhe të premten dilte numri i plot i revistës me faqet e para në kollar. Sa më kujtohet, ai ishte numër në shajt të 500 vjetorit të vdekjes së Gjergj Kastriotit. Ishte hera e parë dhe shkëndijat e mia të para të përpjekjeve të mia pra për kandidat për patriotik. 50 vjet ma vonë, kur edhe autoritetet shqiptare shpallën këtë vit si vit të Skënderbeut, në një ditë të shenjtë ai u mbulua, u kamuflua me 2 ekrana gjigant. Kur u punu kja? Atëherë punu nga Instituti i Monumenteve të Kulturës, pas u realizu ngërmimet arkeologjike në vitin 1978-1979, u bë realizimi i kësaj strukturës monumentale, mbulesa monumentale, e kolonada, e cila ndodhet mbi strukturët murale origjinale të katedrales së Nikollit. Janë normalisht riprodhimi kopjeve origjinale që ndodhen në Muzeun Etnografik të Vjenës në Austri, një njohur si Muzeu i Historisë së Artit, dhe ndodhen tek salla së pavioni mesatar, ku janë të ekspozuara armet e personazheve më të rëndësishme, sidomos të mesjetës vonë, dhe në hyrje të sallës normalisht dominon 3 objekte origjinale që lidhen me jetën e Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Është shpata ceremoniale, shpata e betejës dhe në njëjtën kohë objektet më rëndësishëm, siç është përkrenarja e Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Riprodhimi i kopjeve origjinale që ndodhen në Muzeun Etnografik ose Muzeun Historik të Vjenës, në qytetin e Vjenës, pra në Austri. Mënyra se si është konceptuar për të vendosur këtu është bazuar në bazë të rezultateve që kanë dalë nga ekspeditet arkeologjike të realizuara këtu në vitet 1978-1979 dhe 1981 është konceptuar dhe mbulesa monumentale pas një djegje dhe shkatërrimi të kësaj katedrale aksidentalisht në vitin 1440, kur qyteti i Lezhës ishte nën kontrollin e Republikës Veneciane, e lëshuar me koncesion nga familja Dukazhini, sepse siç dihet, qyteti i Lezhës është kryeqyteti i hershëm ose kryeqendra më e hershme e principatës Dukazhini. Poshtë këtij objekti që shohim këtu, si është konceptuar si po themi si varrim, ndodhen strukturat morale, poshtë janë zbuluar nga arkeologu Frano Prendi, thuhet se turqit pushtuan qytetin 10 vite pasi kishte vdekur Gjergj Kastrioti Skënderbeu, morën neshtë e ndan mes njëri tjetrit si Hajmali për t'i mbrojtur nga vdekja, për t'i mbrojtur nga plumi, për të bërë pa vdekshëm, njësoj si Gjergj Kastrioti Skënderbeu. E kishte në armikun e tyre më të madh, në njëjtën kohë kishte një lloj adhurimi lidhur me këtë figurë, e zgjat cilën turqit e kaluan deri në fetishisëm, duke i marrë kockat e tij, pjesën e jeshtrave, duke i vendosur mbështjellë me Hajmali, me ardhe, me argjend, i mbarin varrin në qafë, si një simbol krenarie, sigurisht më të sigurt në luftë, në betejë, në mënyrë se të ndiqnin shembull të Gjergj Kastriotit, pra mos të vriteshin në fushën e betejës. Pas shkatërimit dhe bastisë së psoj nga Osmanet në 1478, 10 vjet pas vdekjes së Gjergj Kastriotit, besimtarët katolik filluan ta përdorin pak qytetarë që ngelen këtu, sepse
u braktisë qyteti nga qytetarët e vjetër, arbënorët, pra, dhe vendosën në ishullin e Lezhës, ku rezistuan deri në vitin 1506, ndërkohë që venecianët që morën topat, banë marrëveshje paqet me perandorinë osmane në portën e lartë, tërhoqën topat, pra artillerinë, duke u ndjetë pa mbrojtën, detyruan të braktisin ishullin e Lezhës dhe një pjesë shumë e vogël ngelin për rrethinat e qytetit. Lezhë në atë kohë ka pasur bashkë me rrethina 11 kisha. Të gjitha janë ndjekur dhe shkatruar dhe vetëm që është kthyer në xhami është pikërisht ky objekt. Dhe fakt interesant është që afresku i Shën Nikollit, pajtori i kësaj kishe dhe mbrojtësi, shenjtori i mbrojtësit qytetit Lezhës nuk është dëmtuar nga osmanët, është diçka e çuditshme kjo, por normalisht lidhet me arsye të ndryshme, sidomos në aspektin historik, sepse vetë osmanët që kishin ardhur nga Azia e vogël, kishin një lloj adhurimi dhe për Shën Nikollin, i cili dihet Shën Nikolli është pikërisht nga Azia e vogël. Përpara se osmanët vinin këtu me popujt e tjerë krishterë, se ishin ndër popujt e parë të kristianizuar, të ungjillizuar pra. Atëherë u ndërtuan edhe disa dritare, u ruajtën e konservuan dritaret origjinale mesjetare dhe pikërisht në vitin 1620 na del në relacionet kishtare të i peshqit të Lezhës Benedikt Orsini, thuhet që në pjesën e këmbanore, se ndodhe këtu në cep, në pjesën e Ptimet Maq, që edhe vetë, ishte një këmbanore, e cila u përshtat si minare, këtu u rrëzuan dhe humben jetën 3 muezin, se po thashin namazin. Duke besuar se tush, duke besuar sepse këtu ishte një vend i mallkuar, vend varrimi i Gjashkasut, e braktisën si objekt kulti, u rikthye sërish katolikëve deri në fund të shekullit 18, kur u ripërshtat si xhami, është ndërtuar një minare, fillimisht minare prej druri dhe pas tërmetit në vitin 1895 e 1897, një lëkundje sismike tjetër, u rënua objekti, u mundua të rindërtohet dhe në vitin 1908 u ndërtua minarja prej guri, i cila në vend të këmbanorës, e cila në vitin 1980-81 është hequr me mënyra profesionale, dhe me thënë guret ose materialin ndërtimor cilin përbëjë, ruhet tek një shtëpi monument kulturës, ishte ish muzeu etnografik. Dhe kjo që shohin, është që është restauruar dhe konservuar dhe inauguruar në vitin 1981, janë pikërisht vetëm strukturat morale origjinale të shekullit 15. Pra fund shekullit 15 dhe gjithçka që shihni këtu lidhet me dy ngjarjet më të rëndësishme pra në historinë e kombit tonë. Beslidhja e Lezhës dhe vdekja e varrosja këtu e heroit tonë kombëtar Gjashkastëroti dhe Skënderbeu. Me qenë se përmendet Republikën e Venedikut, ku Gjashkastëroti ka porosit shtofin e tij për kostumet e tij, rrobat e tij, edhe në bazë të atyre dokumenteve porosive. A keni ndonjë informatë se sa ka qenë i gjatë? Në bazë të atyre informata thuhet se ka qenë diku rreth 198 cm i gjatë gjatësia. Pra, në bazë të shtofit që është porosit. Nëse dikush ka rezervë, nuk ju beson dokumenteve të shkruara, se lidhen me materialet, po thojmë, me bazën cilën ka përdorur për të ndërtuar, për të qëndisur rrobat e tij, më falni, uniformën e tij, si aristokratë të tjerë të kohës, si mbretët e princit e tjerë europian. Nëse nuk besojmë atë, duhet besojmë shpatën origjinale dhe muzeun e Vienës. Pra, gjatësia e shpatës është 122 cm, 1 metër 22 cm. Një njeri i shkurtër me trup shkurtër nuk ka shans as ta mbajnë kurriz një shpatë me gjatësi të tillë, jo më ta mbajnë në brez. Normalisht nëse duhet të kishte qenë një shkurtër, ajo shpatë nuk mbahet në brez. 1 metër 22. Pra, është ma tepër se vetë Gjashkastëroti ishte jo thjesht marrën peng si peng besnikërie nga Sultan Murati II që kishte marrë djatit Xhonit, por përderisa futën në shkollën e Çogllanëve, edhe kaloi tek urdhri i Jenisqerëve, nuk ishin asnjë, nuk ishin trup shkurtër, ishin trupët ushtarakë më të zgjedhën atë perandorisë, edhe më të fuqishëm, siç e përmendet edhe vetë dokumentet osmane ku vetë Gjashkastëroti thotë nuk njeh asnjë humbje, gjatë fushatave për zërimin e territorit të perandorisë osmane të kohës, kur luftonte përmendën osmane deri në vitin 1443, kohë kur ktheu dhe ngriti flamurin e tij në Krujë. A thu sa shpirta kanë met në tet kësaj shpate? Atëherë, siç thot Marin Barleti, po dhe Demeter Franku, mendohet se vetëm shpata e Gjashkastëroti që e përdor fushën e tij mund të ketë marrë 3.000 jetë njerëzish. Pra 3.000 luftetar, agresor se kanë sulmuar arbërin. 3.000 shpirtra njerëz osman, por jo vetëm osman, do të përmendim edhe venecian gjatë luftës shqiptare veneciane 1447-1448, siç dihet, sepse me luftën që shpërthej me Venecian. Në bitejën e Drimit, për shembull ka vrarë edhe të krishterë. Kroat ndërto, forca shqiptare që ishin në shërbim të Republikës Veneciane dhe vetë venecianët. Ta ulin mbaj saj që një ndëgjum prej teje, Skënderbeu, siç pretendojnë do, nuk ka vrarë veç osman, mirë po ka vrarë edhe venecian, ka vrarë edhe anxhuin, ka vrarë edhe katolik. Na duhet të vazhdojmë të ashtutje këtë pelegrinazhin tim. Hajde mirë. Hajde, mirë, pritëm si në shpinë tuaj. Faleminderit shumë për ju. Gjithë mirat. Hajde, me të mira.
shëngjini, apo si që thojnë vendoret shnjini, një perl e Bregdetit shqiptar. Një sintagmë e atë zef plumbit unë ka pru këto edhe me shumë knaqësi kisha me i ilustru këto rrugtimet e mija. Rëna për me kallëzue. Faleminderit atë zef plumbit. Kur ti shkon i vetëm bes. Si e gërësir jeta ditët i han. Është mirë që je edhe kur nuk të ka. Unë kam nevoj për ushqim. Nuk ushqim me benzin, energji elektrike apo prej kekut, por me ushqim bionutritiv. Nuk e di pse procesin e lindjes, orgazmin, procesin e vdekjes, ushqimin i lidhi për shumë arsye. Procesi i lindjes dhe i vdekjes në ndodhë vetëm një herë në jetë, ndërsa orgazmi që nga puberteti e deri në një fazë të caktuar të jetës. Pra na përcjell ky përjetim, por ky përjetim diken ma herët e diken ma vonë e trahton, besa dhe mua. Pse unë po merrem me këto fenomene e procese? Sepse kur nuk kam dëgjuar se dikush ka arrit që ta tregoj se si është procesi i lindjes, i vdekjes dhe i orgazmit. Secilin ushqim e përfolim, e përshkruajmë, shijojmë me shqisat e shijimit, nohatjes, shikimit, besa edhe të dëgjimit kur kemi me cakru diçka. E sidomos nëse ne ushqehemi me një kalanis dhe luket ndeshen e na herë dhe ngatrohen ndërmjet veti. Pra, edhe në këtë situatë, ushqimin e shijojmë edhe me shqisat e dëgjimit. Prej thethit, Lezhë edhe në plot vendbanime tjera të Shqipërisë, nuk e di apo e vreni, me siguri po më trahtojnë edhe sytë, sa ajo me lodhur e shumë ma shumë jam i uritur. Jo rasisht, unë nalëm në restorantin Patoku Park, pronar i Malus Qelës, apo Malus Qela, me Shqipim pak ma të mirë, edhe jemi me zonjen Nadire. Tash jo rasisht për shkak se jena në mbretërin e shijes së mirë. Edhe mundësis po pres me i shiju këto specialitete që nuk është hera e parë. Mirë po, gjdo herë, nashta në kontekste tjera e kumë përmen, se aty në vllaznive që janë të pit e dehun, edhe në shqiptarit kosovarët unë gjithmonë rrunjo. Gjithmonë se unë jam i parezikshëm, jam paqësor, se unë veç ka fillu me reagu shija edhe shisat e të nohatrit me këtë ushqim që neve na pret. Zonja Nadire, falënderit që keni pranu me qenë në ambientin, në kuzhinën e juj, pra ku përgatitët ushqimi. Na nuk kemi ardhën këtu, asun personalisht, në cilësinë e inspektorit sanitar, as të inspektorit tatimor, po veç kena ardhë me vullnet mirë edhe me respekt dhe jo. Po une, zonja Nadire, si gurman i madhë, a keni në herë edhe shqecim kër më sheni në dyrë për viju? Po, nga herë vjen edhe... Kërkesat mija maksimaliste dhe sasiore. Nga herë vjen edhe në kohë pa përshtatshme, po gjithsesi ju mirëpresin. Kena knajsi. Faleminderit shumë. Kosovarë, çka kërkojnë ma shumë? E dim që restorant peshku, dim që këtë shkallësi e keni shëndru edhe në artë. Ka shumë tavolina ndi që vi nga Kosova. Nga gjitha trevat, nga gjitha krahinat, nga gjitha qytetet, vinë. Dhe është nëjsi, ma shumë nëjsi të gatuish për ato, bile... Këto po i shohëm të rukovat. Mirë po ajo që ka neve nga bënë për shtypje, dhe që e presin dorën zamër me angth, ato brusketat me mirë të kalamoj. Kosovarë që, ndërsa të mirë të misrit.
A mundi me na demonstru kredat magji se çka ka në to, kështu që aq shumë neve na pëlqen. Rujmë edhe sekrete. Nuk keni nevojë për sekrete. Sot do t'i zbulosh gjitha sekretet. Veç kështu, nuk e kemi ndërmend me vjedhje. Me kënaqësi. Buka e kollomoqit është e pjekur, e ngrohim zgar, e rreshkom mirë, thomna. Do të pas ka procedurë këtu. Po. Jo veç ju pjek një herë, po prap do të më Asgjë është e lehtë. Gjitha kanë vështirësitë e veta. Tash është procesi i dytë i bukës kollomojit. Sonja Nadire, po më duket që kjo gjiza që i ka pak e kultivume, kjo duke ka Po, pak e kultivojmë se bërzihet me disa produkte. Ka vojnë e ullinit, ka hudrat, është gjiza vet, ka majonezën, e gjitha bashkë bërzihen, edhe ka hedhin pak kajmak. Sa mirë. Mesele. Këto janë domatet e grime të vogla timt. Nuk i kursejmë to, se këna qef t'i gatuj me shumë knajsi dhe dalin së më mirë ushqimet. Kjo është e funit, dora funit është majdanozi. Se edhe kjo ka shien e vetë, majdanozi është një bim që e përdore shumë në guzhinë. E grimim të dhe hedhe mbi bukë. Kjo është buka, brusketa. Si piktur. Si piktur e Picasso. Si piktur nga paraqitja e bukur, po edhe shia shumë e mirë. Drejtori e ka një fjalë, shpeshëm drejtohet edhe për meni. Më thëtë Gjinoc, nuk ka problemi që ti je veç gurman, po ti je edhe gastro-oftalmolog. Po? Që do të thotë se përveç që duhet me ngop shqisat e shijimit duhet edhe syrin pak më ngop. Të dyja shkojnë harmoni ato. Shumë bukur, shumë. Po edhe syni, po edhe stomaku. Edhe stomaku. Janë të lidhura gjitha bashkë. Ne këtë e kena si objektiv. Përveç se ti qesim gjanat me shije dhe të kem paraqitje, të kena pak bollek. Ndoshta është edhe me tradit familjare. Familja jonë ka tradit që njerëzit dalin shumë të kënaqur, shumë të ngopur, edhe që të rikthehen prap. Unë këto e kom zvërthy pak a shumë edhe në mënyrë matematikore. Sasi plus cilësi barazi me kënaqësi. Pra S plus C barazi me K. Kënaqësia. Pra nëse është sasia dhe nuk o cilësia, ose është cilësia, nuk o sasia, është mirë, po të ju i keni të dyja. Të dyja shkojnë bashkë. Po, zonja Nadire, tash e keni edhe një test dvogël në qëtë kuptim që fola one, në kuptimin sasior, pra, të peshku. Peshku duhet me qenë prej 35 deri në 40 apo në 20. Ma shumë se 20 është i peshk. Ma shumë se 20, do me thonë në 5 gishta, edhe një plom mirë është, jo, bravo. Po jo, ta thami diçka, jo gjithë peshqit janë me sasit male, por kur janë të vegjel, fusim 7, 8, 10 si mas peshës. Pesha është ajo që... Edhe atë aspektin oftalmologjik deshta me patë syni. Edhe synin. Syni, pra, edhe çdo herë duni me pas kujdes, unë e di që i respektoni këto, edhe spaku kur të vijë keni me, pra bishti tjetë mundësisht 15-20 cm prej pjatës, edhe koka del jashtë pak prej pjatës, kështu që në të ka atë bukurinë. Po, ja, tash do ta qesim pjatë. Pjesa parë që kënaqin synin, pa fillushije. Shumë i mirë, perfekt. Standardi i mallësisë peshkut? Mirë. Se kena dhe standarde tjera. Hajde, jam kurreshtar me pa ato standarde që shku duhen. Ta shtem 2 standarde? Kjo koka perfekt. Kjo koka me këtë standardet, koka jashtë, bishti jashtë, e që sa mirë, pshet. Kjo është maksimumi. Maksimumi edhe i ati aspekti pra gastrometrik. Faleminderit. Durke lumshim. Faleminderit shumë. Lemon halo kur kërkuj se akum thonë, po ta thëmë ty. Edhe ti din që tonë me rejt ty nuk të rejt. Po,
Ndeshta me thonë që o koha e reformave, koha e ndrymeve të mëdha, mirë po të ati aspekti nutritiv jo politik, se nuk jam unë, nuk më që udha unë me full për politikë. Interesant të nej mata për masat e peshkut. Miro, peshku ke super është po duket tepër mirë. Natyrisht ma vonë nuk ka më duk që shtu ingrati. Mirë po, gjithmonë jam një luftar, të bazu që jam një gurman i madh, mu respektu lirit edhe drejtat nutritive. Në më thonën, sasia dhe cilësia. Mirë po, kuro fjallat e peshku konkretisht, të peshkut, dhe tëtë, peshkut gjithmonë, për me konë standart mirë, kjo o pak ovale ke pjatë, është ovale, mirë po nëse, sikur të kishë qenë pjatë e rëmbullak, për mu respektu këto liri dhe drejta nutritive të njeriut, dhe aja aspekti gastronomik edhe gastrometrik, me standarde pra evropiane, peshku duhet, koka e peshkut me dalën 15 cm. Dorën zemër peshku o burri mirë, so me musteqe. I ka musteqet, nëse këti ja pas kanë përgjit, po, so me rëndësi, une me peshk, kur edhe me buka e varë s'ko mujtë muhi. As nuk besoj që ka njeri. Dhe vëllet. Mama këna i qysh? Menoj që në thethë e kena bo një punë të mirë, fort një punë të mirë, edhe ajo qka po më pëlqen shumë, zen, muf, moment e ilaz, apo do në faqë ma mirë, po më pëlqen rruga. Rruga o fascinante, o rrugë naturale, është rrugë biologjike, është rrugë ekologjike, o bio rrugë. Pra, nuk o rrugë artificiale. Adin jam një asfaltue, jo bagerje, ama o fantazi. Po, gjatë që saj rrugë, zë nështë i këshëra njëna për para, se edhe pak janë isna kop sikleti, 1500 metra, te poshtë. Limon, si morën vesh, po du me të vetë diqka. Pse në rapisha, kur i në ndarsma, neja, si të ne afrojnë kamerë, mobilin me në fotografu, aparatin, si t'jena të keshe, të asim më njerë, jam ishtë. Zdo bo më rëtën, a dhe të që na në fotografi, dojna me diktu, me kalzu, apo që dojnë politikan, me reflektu, autoritet vizuel, se veçanisi ka pak këto këthesat kështu. Po, a mund të quajmë këtë nëse ish asfaltu? Rrugë tradhtis. Këto qeverit asfaltin. Qka nëse anëmiku vjen edhe më rinë këtu për 4-50 minuta, me që me më rinë për 4-15 orë. Hey